Po të thirr dikush anonim pa numër, edhe do me ditë se kush o, tash të kallzojnë qysh mundesh me gjet, edhe qysh mundesh me blloku ata që të thirrin pa numër. Shkoni te App Store e bani qët app instalirin Das örtliche Telefonbuch. Që to e bani instalirin, öffnen, unë e pasna. Si ta bani instalirin, e bani, e instaloni, hekni më njëherë për këtuhit, edhe shkoni te Einstellung, menu ose setting, e shtypni menyn, edhe shkoni te telefoni qëtu, shkoni te poshtë e gjoni që to "Anrufe blockieren und identifizieren". E shtypni qëto, ju dolin qëto rend. I lëshoni krejt qëto, ku të lëshoni qëto, e jekni më njëherë. Qaj që ju thirë pa numër, nëse e ka te Telefonbuch, te libra, numrat që janë të lajmërun, mundi me ja gjetë numrin, ju del numri më njëherë. Në qofë se nuk është i lajmërun atje te Telefonbuch, te libra e telefona, nuk mundi me gjetë. Do me thonë ju jetë vetëm ta blokoni, tash ju kallëzoj qysh me bloku. Shkoni te menu apet qëtu, Einstellung, shkoni te poshtë te telefoni e keni që to "Unbekannte Anrufer stumm schalten". Që to, në qofë se e bani që to e lëshoni, nuk mujnë mo m'ju thirë asë njëherë ata pa numër. Nëse e keni qështo, ju thirin pa numër. Nëse e bani qështo, asë njëherë s'mundet kërkush m'ju thirë mo pa numër, nuk ju ban telefoni, kaloni mirë.